Cui e bre duki e? Ndoshta po jap pak hapt, por fisi ptyqit është vërtet fisi më i sojshëm dhe absolut asnjë lloj merite veçantë personale nuk është e imja, është gjithçka merit e atij vendi, e atyne bokave që mbuluan me gojfil, e atyne bjeshkve që kanë atë bukuritë veçantë që janë bije tyre. Po e çfaqi një dëshirë të cilën e kam timen dhe do të realizoj se gjithë shka do të jetë nga unë. Para shumë kohë më dhe rasti dhe mundësia privilegji madhë të punoj me të madhin Mark Krasniq, të ndriturin Mark Krasniq sa është i vdekur. Aje e kishte bën varrin e vetë. Edhe unë e kam këtë dëshirë, do nëse jetoj jashtë, po jam me menjen vlatë, që varrin tim të akon pikrish në Vytyç dhe të akon pikrish në Vlad aty ku edhe mora jetën. Ju faleminderi shumë ekipin drejtues të mërkullueshëm të kësaj feste madhështore, faleminderi gjithë popullit zonës time që më dhanë forcë dhe më dhanë moral për të përballue ato lloj vështërsish që rallë kush e kishte përballuar, por jam bie ptyqit, jam një pjesë e vogël mikroskopike e aty fisi madhështor. Përshëndetje dhe ju pasha. Gjithmonë qofsha juaja. Faleminderit.